Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër, një nga dyert e hajrit, një nga veprat dhe punët më të dobishme që njeriu mund ta bëjë, ta shfrytëzojë në dobi të tij dhe të tjerëve, është dhënia e sadakës dhe solidarizimi me të tjerët. Sadaka në kuptimin e gjerë, në konceptin e përgjithshëm, e ka kuptimin bamirësi, të bësh mirë. Dhe ajo mund të shfaqet në forma të ndryshme. Ajo shfaqet me një fjalë të mirë, me një fjalë të butë dhe të bukur. Ajo mund të shfaqet me një buzëqeshje kur ta takosh vllaun tënd. Ajo mund të shfaqet duke ndërmjetësu për dikënd për t'ja kryer, për t'ja bërë një nevojë apo një punë. Ajo arritet duke e ndihmu të pafuqishmin, duke ndihmu të varfrit, duke e ledhatu kokën e jetimve, e të tjera, të tjera. Dërsa në kuptimin e ngushtë, në konceptin e saj specifik, sadak nënkupton ofrimin e diçkaje materiale për hir të Allahut. Sadak, do thotë, t'japësh diçka materiale, të holla, apo një prej malleve të ndryshme, dhe kjo të bëhet për hir të Allahut subhanahu wa taala. Kjo temë merr rëndësi të veçantë. Kjo çështje është edhe më e veçantë kur njerëzit kanë nevojë, në raste krizash, apo për të realizuar një projekt të rëndësishëm. Sadaka çdo herë ka vlerën e vet. Mirë po, në ditë të ngushta, në ditë të vështira dhe krize, apo kur dojmë me bën një aktivitet, një punë të madhe, vlera e saj bëhet edhe më e madhe. Shpërblimi i saj është edhe më i madh. Allahu subhanahu wa ta'ala tregon se çka duhet të bëjnë besimtarët, sidomos të pasurit prej tyre, në këto raste. Një njeri që Allahu azza wa jall i ka dhënë pasuri, i ka dhënë mall, i ka dhënë të mira, në çfarë kohë, në çfarë momenti për të është ma e mirë që të tregojnë mirënjohje ndaj Allahut? Pra kur njerëzit janë më të nevojshëm për ta, Allahu azza wa jall ka dhënë prej të mirave të tij. Njerëzit kanë nevojë për këtë të mirë që Allahu ta ka dhënë. Ti në kohë krizash dhe nevojash duhet ta shfaqësh mirënjohjen dhe falënderimin ndaj Allahut me dhënien e saj. Allahu azza wa jalla thot në Kur'an: "Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk." Bën mirë ashtu siç Allahu azza wa jalla të ka bën mirë ty. Jep prej asaj që Allahu ta ka dhënë ty. Hadithet në këtë drejtim janë të shumta. Do t'i përmendim disa. Sa më shumë që ta mëshirojmë dhe ndihmojmë njëri tjetrin, aq më shumë do të na mëshirojë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe do të na ndihmojë. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam: "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Ndihmojni, mëshironi ata që janë në tokë, do t'ju mëshirojë juve ai i cili është mbi qiell. Hadithin tjetër: "Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi." Allahu ndihmon robin e tij për sa kohë që robi i tij, pra ky njeri, i ndihmon vllaut vet. Përderisa njeriu i ndihmon vllaut vet, do t'i vijë ndihma prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadithi tjetër thot, hadithi është kutsi: "Ya ibn Adam, anfiq
unfiq alejk. O i birë Ademit, jep që të t'jap unë ty. Këto janë premtime prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Na I ka transmetu pejgamberi alayhi salatu wasalam, I cili asnjëherë nuk ka fol me hamendje, ai ka fol me shpallje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jall vazhdimisht na nxit që ta shfrytëzojmë jetën tonë dhe mundësinë tona për të bërë vepra të mira. Po në veçanti në dhënien e sadakës. Allahu azza wa jall na ka qitë në këtë botë, në këtë jetë. Dhe çdo herë na nxit që të bëjmë vepra të mira. Mirë po është diçka që na nxit edhe më shumë. Ajo është te dhënia e sadakës. Thot Allahu azza wa jall: Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. O ju që keni besuar, jepni nga ajo që ne u kemi furnizuar, që ne u a kemi dhënë. Para se të vijë një ditë, është fjala dita Kiametit. Para se të vijë një ditë në të cilën nuk ka shit vlerë, pra ato të holla, pasurinë që e ke, nuk ka vlerë. Para se të vijë ajo ditë që as lidhje të ngushta dhe as lidhje dhe as ndërhyrje nuk do të ketë. Pra, bëhuni gati për atë ditë në të cilën nuk do të ketë më vlerë pasuria dhe të hollat. Sot mund të shfrytëzosh ato që ti korrish shpërblimet në ahiret. Nëse vdes dhe të metet pasuria jote në këtë botë, nuk e ke shfrytzuar në punë të mira, atë pasuri nuk do ta shijon as në këtë botë, pas në botën tjetër. Ajeti tjetër thot Allahu azza wa jall: Qul li ibadiya alladhina amanu yuqimu s-salah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Thuaju robërve të mi ta falin namazin dhe të japin nga ajo që ne u kemi dhënë, qoftë ajo fshehur azi apo haptazi, para se të vijë një ditë ku nuk do të ketë shitblerje dhe as lidhje të ngushta. Dita e Kiametit, vëllezër të nderuar, është ditë e vështirë, është ditë e rëndë. Është ditë ku njeriu kupton të vërtetën nga e pavërteta. Aty kupton çka ishte e dëmshme dhe e dobishme. Është ditë e vështirë ku njeriu do të donte sa më shumë vepra të mira, edhe nëse ato të jenë pak. Pra do të vijë një ditë ku ai do të kërkoje a ka bën ndonjë punë të mirë në dynja. Edhe nëse është ajo punë e vogël, se ndoshta ajo mund ta shpëtoj dhe të shpërblehet nga Allah subhanahu wa ta'ala. Ne sot jemi gjallë, ne sot e kemi atë mundësi, jo të bëjmë punë të vogla, po punë të mëdha, se e dim se punët e vogla mund të zmadhohen ato shumë tek Allahu azza wa jall nëse i bëjmë sinqerisht për ta. Nëse i bëjmë me zemër dhe sinqerisht për të arritur kënaqësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: çdo kujt Allahu subhanahu wa ta'ala ditën e Kiametit do t'i flas drejt për drejt, pa përkthyes, pa ndërmjetësues. Atë ditë njeriu shikon nga djathta dhe i sheh veprat e tij, qofshin të mira apo të këqija. Shikon nga majta dhe nuk do t'i sheh vetëm se veprat e tij të përzijera. Shikon përpara e sheh zjarrin e xhehenemit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: Ittaqun nara walau bi shiqqi tamr. Ruajuni nga ky zjarr edhe me dhënien e një gjysmë hurme. Allahu na ruaj. Allahu na bëft lehtë sadakën dhe punët e mira
që atë ditë Allahu Azza wa Jall na ruaj nga ky trishtim i madh dhe nga dënimi i përhershëm. Vlerat e sadakës janë të shumta dhe shumica prej tyre me siguri se e dini, mirë po do të mundohem vetëm të i përmendi me një shpjegim të vogël, sepse prej përkujtimit ka dobi. Besimtarët përfitojnë, kështu ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala. E para, sadaka e shuan hidhrimin e Allahut. E sadakatu tudfi'u ghadab ar-rabb. Sadaka e shuan hidhrimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ne gjatë jetës tonë të përditshme, me siguri se bëjmë mëkate, bëjmë gjunare, shkelim diçka që nuk bën me ushkel. Nuk e bëjmë do një obligim që e kemi obligim për ta bërë. Dhe gjitha këto mund ta hidhrojnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Me çka e pajtojmë Allahun? Me çka mund t'ja hekim këtë hidhrim ndaj nesh? Pejgamberi alayhi salatu wassalam po thotë me sadaka. As-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb. Sadaka e shuan hidhrimin e Allahut. E dyta, sadaka të mbron nga zjarri, dhe kjo u përmend në hadithin e pejgamberit sipër, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam po thotë ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Pra me dhënien e sadakës, Allahu të ruan nga zjarri i xhehenemit. Jepni sadak edhe nëse është një gjysmë hurme. Ruajuni nga zjarri i xhehenemit me dhënien e një gjysmë hurme. E treta, sadaka i shërben njeriu si hije mbrojtëse ditën e Kiametit. Uqbet ibn Amir, një prej sahabëve, thotë e kam dëgju pejgamberin alayhi salatu wassalam duke thënë: çdo njeri bamirës do të jetë ditën e Kiametit në hijen e sadakës së tij. Njeriu sa më shumë që të jep sadakë, aq hija për të ditën e Kiametit do të jetë më e gjanë dhe më e freskët. Atë ditë ku gjunaqarët nga temperatura e madhe, kur t'ju afrohet dielli afër kokave tyne, do të djersiten. Dhe djersët do t'i ngriten, do të fundoset në djersët e tij, sipas mëkateve që i ka pas. Disa deri në gjunjë, disa deri në bel, dhe disa deri në fyt. Ndërsa ata të cilët kanë dhënë sadak, ata nuk do ta njihin këtë trishtim. Ata do të jenë të strehum ku? Në hijen e sadakës së tij. Pra sa më shumë që jep sadak, aq më mirë dhe aq më lehtë do ta kaloje njeriu këtë ditë të vështirë dhe ditë të madhe. Transmetuesi i hadithit prej tabi'inëve, një prej burrave të zinxhirit të transmetuesve, është Ebu Marthad. Thot një tjetër për ta, se ai çdo ditë ka dhënë sadak. Pra ai që na ka transmetuar këtë hadith, ai nuk kalon ditë pa dhënë sadak. Nuk ka mujt me shku me urahatu, edhe pse nuk ka qenë i pasur. Të paktën, siç ka ardhur në këtë transmetim, e ka dhënë një hurm apo një qep. Vetëm me dhënë diçka, mos me lënë një ditë me kalua e ai pa dhënë sadak. Jashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith ku i citon 7 grupe njerëzish do të jenë të strehum në hijen e arshit Allahut azza wa jall ditën e Kiametit. E një prej tyre është ai njeri i cili jep sadak dhe e fsheh ato, e jep sinqerisht për Allahun. Aq shumë e fsheh sa që dora e majt nuk e di se çka ka dhënë dora e djathtë. Vlera e katërt e sadakës është se ajo e shlyn gabimin edhe gjurmët e saj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: "As-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama tudfi'u al-ma'u an-nar." Sadaka e shlyn gabimin ashtu siç e shuan uji zjarrin. Pra njeriu bën gjuna,
Sadaka është ajo e cila i fshin me lejen e Allahut subhanahu wa taala. E pesta, sadaka është shkak për shërimin e smundjeve të shpirtit dhe të trupit. Një sahabi shkon te pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i thot: ja Rasulullah, zemra më është ngurtësu, po ndjej ngurtësimin në zemër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i thot: nëse do zbutjen e zemrës tënde, ushqeje të varfrin, ndihmoje të varfrin, nevojtarin dhe levatoja kokën jetimit. Nëse e bën këtë, do ta ndjen një farë zbutje dhe lehtësimi në zemrën tënde. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: dawu mardakum bis sadaqa. Shërojini të smurët tuaj me sadak, me dhënien e sadakës. Pra, nëse e bën këtë, kjo sadak ndërmjetëson tek Allahu azza wa jall për lehtësimin dhe shërimin e smundjeve. Vlera e gjashtë është sadaka është shkak që njeriu të arrijë devotshmërinë e vërtetë. Kur njeriu e jep më të mirën e tij, më të mirën që e posedon për hir të Allahut, Allahu azza wa jall dëshmon për të se ka arrit shkallën më të lartë të devotshmërisë. Allahu po na thon Kur'an: "Lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nuk do të arrini devotshmërinë e vërtetë derisa ta jepni nga ajo që e doni më së shumti. Ka ndodhur një ngjarje në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, një sahabi po e ndëgjon këtë hadith. Pra nuk e arrini devotshmërinë nëse nuk e jepni atë më të preferuar që e keni. E ndëgjon një sahabi këtë, quhet Abu Talha. Vrap shkon te gruaja vet, te familja vet, dhe i thot: ja Talha, dil prej kopshtit, e ka pas një kopsht të madh, më të mirin që e ka pas. Dil prej aty, sepse e kam shit. Thot: ku ja shiten më të mirën? Thot: ja dhash Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe del ajo, edhe fëmijët me kënaqësi. Pra, nëse doni me arrit shkallën më të lartë, kur ky sahabi, duhet ta provoni vetën tënde me dhënat më të mira. Jo vetëm me dhënë, po jepni më të mirën, Allahu azza wa jall do t'ja u kompenzojë atë në dynja dhe në ahiret. Dhe këtë ta keni bindje sigurt. Sadaka është shkak për ta merituar lutjen e melaqeve. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: çdo ditë kur njeriu zgjohet në mëngjes, zbresin dy melaqe dhe luten. Melaqja e parë thot: Allahumma a'ti munfiqan khalafa. O Allah, atij që jep sadak, kompenzoja dhe zaventsoja. Ndërsa meleku tjetër, Allahu na ruaj, thot: Allahumma a'ti mumsikan talafa. O Allah, atij që tregohet koprac, shkatroja atij pasurinë. Pa njeri i cili ka mundësi me ndihmu, ka mundësi me bën punë të mira, me dhanje, me ndihma, ka obligime ndaj të tjerëve dhe nuk e bën, melaqja lutet kundër tij, me ja shkatrua Allahu azza wa jall pasurinë. Do sa njeriu shifrën e ka të madhe në bank apo në arkën e tij, mirë po nuk përfiton nga ajo pasuri. Nuk ja shijon bereqetin dhe të mirë të asaj pasurisë, edhe nëse ka shumë pasuri. Sepse është lut meleku kundër teje. Nëse nuk ja ke dhënë hakun, meleku lutet kundër teje. Nëse e jep hakun, edhe nëse shifra është e vogël, do të kënaqesh me ata, sepse tek e fundit Allahu azza wa jall e dërgon kënaqësinë në zemrat e njerëzve. Dhënia sadakës e shton bereqetin, e shton pasurinë. Pejgamberi alayhis salatu wassalam thot: ma naqasa malun min sadaqa. Sadaka nuk e pakson pasurinë. Sadaka vetëm se e shton pasurinë. Pasuria vërtet që njeriu shfrytëzon
si që duhet është ajo të cilën e rezervon për ahiret. Allah subhanahu wa ta'ala thot, çdo sadak që e jepni, e keni për të mirën tuaj. Pra, kur e jep një ndihmë, një sadak, dije se ajo, atë e ke qit anash. Atë e ke vendos me një bank, ku shumë shpejt, shumë fishohet, dhe shpërblimin do ta marrish, do të përfitojsh nga ato të holla, ditën kur do t'jesh më ngushtë. Allah pra thot, çdo sadak që e jepni, e keni për të mirën tuaj. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në një rast po e nën Aishën me pre një kurban edhe me shpërnda mishin. Kur kthehet pejgamberi alayhi salatu wasalam, pyeti, tha, çka u bë me kurbanin? Tha, ja Rasulullah, të gjithën e dhash sadak përveç shpatullës. Të gjithën e harxhova, vetëm shpatullën e kam dhënë. Thot, oj Aisha, të gjithë e pas ke dhënë, vetëm shpatullën nuk kemi me përfitu prej saj. Sepse atë do ta hanë dhe do të harrohet ajo. Ndërsa atë që e ke dhënë, atë do ta shohim ditën e Kiametit. Përdhënësit e sadakës është një derë që çon në xhennet. Nuk hyn nga ajo derë vetëm se ata të cilët janë dallu me sadak. Ditën e Kiametit, kur njeriu është i humbur, nuk ka asnjë sigurie, nga dera e sadakës e thrasin. O ti që ke dhënë sadak, eja dhe futur në xhenet nga kjo derë. Pra një derë e xhenetit, prej 8 dyrëve të saja, quhet dera e sadakës. Ata të cilët japin do të hyjnë në xhenet nga kjo derë. Sadaka është argument për besimin e robit dhe qiltërsinë e sinqeritetit të tij. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, as-sadaqatu burhan. Sadaka është argument. Sadaka është argument që në zemrën tënde ka iman, që në zemrën tënde ka sinqeritet. E 12 dhe e fundit, sadaka e pastron pasurinë nga gabimet që i bën njeriu gjatë punës me ta, gjatë fitimit të saj. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, o ju tregtar, vërtet shitblerja ju përzihet me gjëra edhe të kota, edhe me betime jo të sakta. Pastrojeni pasurinë tuaj me sadak. Pra njeriu gjatë punës së tij, qoftë tregtar apo jo tregtar, gjatë punës së tij mundet që ta haj kohën, mundet që mos ta bëj punën siç duhet. Dhe nëse nuk i përmison këto, do të pyetet për ta ditën e Kiametit. Me sadak pastrohet pasuria. Këto vlera që i përmenda të sadakës, të nderuar vëllezër, nuk janë të gjitha. Ka edhe më shumë. Sikur një prej këtyre mund të arrijmë një shpërblim prej këtyre që i përmenda, është shumë madhështore për ne. Pra i pam se sa vlera dhe dobi na i sjell sadaka. Kështu që të gjithë jeni në dijeni se ne në këtë xhami jemi duke punu. Dhe qëllimin e kemi ta hapim para Ramazanit. Jemi duke u mundu ditë e natë që ta hapim xhamin, se kjo është e përkohshme. Jemi duke bërë çmos që ta hapim xhamin para Ramazanit. Mirë po, të ardhurat apo rezervat na janë harxhu. Nuk kemi vetëm se pak. Me këto çka i kemi, nuk mund të arrijmë qëllimin tonë. Kërkesa ime dhe e kryesisë xhamisë është që të na ndihmoni me çka të mundeni. Ndihmë, sadak apo huazim, borxh.
o sot o kur, sot jemi të nevojshëm. Do shta mund të vjen një ndihmë mas 1 vjetë, 2 vjetë, po nuk do ta kryjnë punën sikur sot që mund ta kryjnë. Kështu që, sikur që na keni ndihmu çdo herë për blerjen e xhamisë, për ndërtimin, për ndryshimet që janë bërë, po edhe për aktivitetet tjera, vazhdoni, ala, boni sabër edhe pak, dhe e lusë Allahun Azza wa Jall që t'ju shpërblej për ndihmat që i keni bërë, dhe t'ju shpërblej një ashtu edhe për ndihmat që do t'i bërë. Allahu u adhasht të mirat në dynja dhe në ahiret, wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu